Am un dëshuan suare me nga të regu që shka fillu krejt iniciativa për me i bajtu gjashet. Në atë kohë kur ndështë gratas nuk ju ka marrë për kujtë mendja që mu i me bu një gjatë tiju. Aksioni pajtimit gjaqeve ka parathenjen e ti. Dhe parathenja ti fillon me vitin 1988 në kohën e ngujimit të minatorve. Atë kohë isha në burgun e Lipjanit, kisha vitin e fundit, kam bërë 4 vite, kam qenë burgose politik. Dhe ka qenë një solidaritet i madh i joni, i atyre që ishin brenda, me nismen e minatorve të ngujuar. Nëse nuk gabohem janë falë 6-7 gjaqe, nuk e di sakt, por e di që atë kohë kemi menduar të shkrujmë një letër solidarizuese për krause. Mua personalisht se njëri më ka preokupu pajtimi gjaqeve, sepse në fshatin tim, kur isha fare re, u vranë dy kushërit të mitë, thjesht për shkak të krenarisë tonë, që shpeshherë është më shumë një pengesë sa një përparësi. Kur matemi me njëri tjetërën, sepse me armikun ka qenë gjithmonë një përparësi. Dhe sikur në ndërdije më ka prekupur kjo gjë. Rrethanat më pastaj në fund të 88-s jam liruar dhe të 89-90 është e njohur për gjeneratën tonë si një sfidë e madhe dhe një luftë e pa barabart me pushtetin atë kohë, e pa barabart në kuptimin e mjetëve, përndryshe ne shpirtërisht ishim shumë më lartë se ata, dhe ja vetës të drejtë të thëmë që ata që morën pastaj armën kishin skalitur edhe më përpara falë këti guximi vetën e tyre, dhe në vitin 1990 ishte demonstrata më gjithë përfshirë se në Kosovë, në gjithë Kosovë, kundër regjimit që bëhesht e gjithë një maj egrë, që kishtë qënë gjithmonë një egrë, po me ardhën e Miloševićit ajo u bo halama shnjërzorë. Dhe në këto demonstratat e janarit shkurtit të vitin 1990, u vranë shumë njerëz, u plagosën shumë njerëz, ishin procese të pamora moment që ndodhin e menjen tonë, në shpirtin tonë, nuk ishim ne ajo që ishim të arrestuar, ne ishim të gjithë ata, dhe ndoshta këto ishin edhe rrethanat që mundësuan realizimin e aksionit pajtimi gjaqeve. Si ide, do të thotë sigurisht shumë shqiptare nga pas në mendje, por si realizim të saj, konkretisht si një aksion i realizuar, më pas taj ka nismen e ti në shkurt, në fillim të shkurtit të vitit 1990. Në mbrëmje, unë dëgjoj lajmet atë kohë të Jugoslavisë, dhe thuhet si kur shqiptarët janë një popull primitiv të pak dhendur, ata vrasin njëri tjetrin dhe bojnë akuza kinë se ne i vrasim ata. Dhe ndoshta është momenti kyq shumë i rëndësishëm për mua, vendimtar, që nuk kam lishuar asë një sekund më se nuk do të bëhet diçka në këtë drejtim. Sepse ishte si kur ti amnistoje kriminelet që në nivelin shtetëror vrisin një popull të pa armatosur në tokën e tyre, në shtëpinë e tyre, në vendin e tyre. Jeni gruaja e parë që mirën e me këto edhe kanë dyshu në aftësit e një gruaja në atë ku? Nuk mund të them, jo, ndoshta pse ne ishim të burgosura politike, dhe mund unë dhe mërvetjave që kishim ka 3-4 vite burg politik dhe kemi qenë të zëshme dhe në gjyqë dhe më pastaj sikur ne të reguam një gatishmëri për qenë të barabart edhe në rreziqe. Unë për vetën time nuk e kam parë vetën domosdoshmërisht si një grua ose nuk e kam parë pa tjetër tjetërin si një burë, i kam parë si qeni njërzore që i bashkon një qëllimi për bashkët dhe në këtë pikë në fakt nuk dhe sinqerisht jam pyetur edhe nga të tjerët, por fare nuk e kam shikuar vetën si një grua ose si një burë ose si një burnish. Ne kemi dëgjuar fjalë të ndryshme dhe i falenderoj të gjithë ata që na kanë motivuar, por kujtoj që ne kemi parë vetën në një detyrë sublime, në një detyrë të veçantë
dhe në këtë pikë kemi qenë të gjithë të barabartë. Në fakt se cili rast është rast i veçantë dhe se cili gjak ka baraz vlerë të njëjtë, vlerë të barabartë, por ndonjëherë rrethanat e kanë bërë një rast më specifik se rastin tjetër. Kemi pas një rast dy motra të rrethit të dyqanit, kam përmend duket edhe një rast tjetër, të cilat kishin humbur vllajin e tyre të vetëm dhe në mendjen e gruas shqiptare të jesh një grua pa gjeni, të jesh një grua pa shtëpinë e vllajit është një tragjedi e për masave mitike dhe ato kishin humbur vllajin dhe kishin humbur thon popullor që gjinin shtëpinë e tyre ku ishin rrit. Ishte shumë dramatike mënyra se si është bërë biseda me këtë grua. Ajo do ta përsëris edhe nëse përsëris 1000 herë në rrafshin tim emocional është e njëjti reagim. Ajo ishte në fshatin Morin dhe për shkaq të rrezikshmërisë në fillim ishte televizia Bukurë e kufizuar, ne ishim burgosur politik, mund të arrestoheshim çdo moment dhe kishim frikë që aksionet mos arrestohesh të bashkë me neve. Dhe prandaj e bonin pak ma me kujdes, me një lloj gjysëm ilegaliteti dhe shkuam vetëm unë dhe Musa. Musa është një shoki imi dhe Zaki imi dhe shoki imi i burgut, Mus Prishën, dhe shkuam në atë fshat atje afër kufirit. Dhe i zot i shtëpisë tha, unë do ta marr Musën me vete dhe ti shko te shoqja ime se ajo është smur për faktin se ka dëgjuar se ne po vim për ti kërkuar faljen e vllajt vetëm. Dhe ajo ishte vërtet e shtrirë dhe ishte vërtet shumë e mërzitur. Dhe unë i bisedoj, i flas pak për rrethanat, por ajo ishte vetëm e mërzitur, ishte shumë e mërzitur, gati se nuk shkonte fjala për te mendjes, për te në thellësitë e shpirtit, ajo sikur e bënte një lloj mbrojtje të pa fjalë. Por në një moment caktuar i them gati se isha për të ngritë dhe për të kthyer pastaj me Musën mbrapa. Dhe i them asaj sikur ti ishte vllai yt, ta kishte mundësinë sot të ishte pjesëmarrës në këtë bisedë. Sikur ai të ishte në një mënyrë, të ishte e mundur, të ishte gjallë të vendosë vet për gjakun e tij. Ç'a do të thoshte ai? Ç'a do të më thoshte mua? Ai. Dhe ajo ishte e shtrirë, ishte vërtet e smur. U ngrit ul në krevat. Tha, po ishte ai gjallë, tha ai do ta falte gjakun e vet. Dhe ai ka qenë trim. Thashë dhe ju a do ta bonit? Ti, loke, ishte bukur e mëshuar, a do t'ja japë mundësinë për mes teje ta bësh këte, ta mbash këte fjalë të vllajtën. Tha, do t'a boj, tha. Dhe unë bush me lotë dhe u përmalua. Tha, nuk ke nevoj të shkosh të këmotra ime, sa to ishin dy motra. Këtë punë e kry unë. Dhe vërteta jo e qoj vajzën e saj që ishte mësuse e fshatit dikun, e qoj në pajtimin e verrave të Lukës, ajo erdhe dhe fali gjakun e dajës e saj në emër të dy motrave. Jemi fokusuar kryesisht tek ata që kanë qenë guximshëm për të falë gjakun. Dhe ata që kanë falë gjakun, asë një deri tash nuk është përsëritur. Kanë qenë burra dhe burnesha në kuptimin e plotë të fjales. Por, ka qenë një rast të cilin nuk do të harroj asë një herë. Ishte dikun në rrethin e Pejes, një fshat në rrethin e Pejes. Profesor Antoni, ndjes past, kërkoj që ne të rinjë të shkonim në tabartim fjallin për faljen e gjakut. Dhe ne shkuam të kajo familje dhe ishte një burë 2 metra, i punon të natën në Jakov duke shpresuar që ishte mangët hakmarjes. Dhe mbaj mend që kemi shkuar 3-4 të rinjë, atër ishim të rinjë, dhe kemi hyrë brenda dhe ai u step, ishte, ndoshta edhe pse ishte vonë, ishte pakës, terë, ishte për masat e ti ishin bukur gjigante, po ishte edhe i madhë me trup. Dhe ai na priti dhe ne morëm fjalin, tham që ne ju bartim faljen që ka për familja
e filan fistekut, duke ju lutur që ta respektoni, të jeni të sjellshëm, të jeni të kujdesshëm, plaga është e madhe, falja është një mundësi e jashtëzakonshme, është bërë për shkak të dhëut, por ju do të keni të kujdesshëm që të mos lëndohen një ndjenjat. Dhe sapo ne kemi qiu lajmin, e kemi thon lajmin se filan fistekut ka falë dhe gjak është i falur, ai bie në 2 gjunje, ai mbushën syt me lot, përkullet prej dyshemin, sikur falenderon nga thellësitë e zemrës, nga thellësitë e tokës, kishte qenë njëri i mençur, por që ishte pjesë e asaj familjes, në çfarë rrethanash ka ndodhur ajo rasti nuk e di. Dhe ai pasaj filloi të qajë dhe filloi të falenderoj, filloi të rrethej për frikën e tij, për shqetësimet për familjen, për keqardhjen që ka. Asnjëherë ai nuk e kishte bërë këtë, nuk e kishte pas këtë mundësi të reflektoj, ta thot një falënderim duke shprehë edhe keqardhje të tmeshme për ato që kishte ndodhur më përpara. Unë dua të them që gjithë ajo luftë, gjithë ajo angazhim, gjithë ato vite burgje, gjithë ato betejë janë bërë për një të ardhme kur njeriu përdor arsyen, përdor ligjin, krijon strukturat shoqërore, krijon një shtet për cilin jemi të gjithë të obliguar të japim krahun, edhe do të kisha dashur shumë që gjakmarrja, që vrasjet të mos radhiten si halka në zinxhirin e gjakmarrës, leti dorëzohen shtetit, leta sikur se në shoqëritë të civilizuar, letë bashkëpunojnë familjet me shtetin, ky është shteti jonë, sa i fort është dhe sa i fort do të bëhet më varet prej nesh. Unë kujtoj toleranca është shembull për gjitha familjet. Hakmarrja sot më duket absurde. Më vjen keq për të thënë, por ne të gjithë atë kohë kemi dashur një shtet i cili do ta barte përgjegjësinë për drejtësinë, në cilën do shoqëri botërore ka vrasje, por shteti është ai që i rregullon këto gjëra. Unë dua që Kosova të jetë një shtet i drejtë dhe i fortë. Jemi në rrugë sipër, jeni në rrugë sipër, ju jeni gjeneratat e duhura dhe hakmarrja është ka qenë një mjet për të zgjidhur problemet, pikërisht se shteti ka qenë armiku ynë, shteti asaj kohe, dhe ne duhet ta forcojmë shtetin ton, edhe duke i falur besimin, edhe duke i qortuar, edhe duke i kritikuar, edhe duke i ngritur zërin, por të vazhdoj hakmarrja është e dhëmshme, është sikur të operosh nga kanceri dhe të kesh një inë kancerios sërish brenda teje. Nuk ja dëshiroj këtë gjë Kosovës dhe popullit tim në përgjithësi.